Bonjour, on continue avec la révision sur le thème de grammaire retenu jusqu'à maintenant. Përshëndetje, do të vazhdojmë me përsëritjen e temave grammatikore të cilat kemi mësuar gjatë viteve deri tani. Aujourd'hui le thème c'est le plus que parfait, sot tema është mos e koha mos e kryer. Définition përcaktimi. Le plus que parfait exprime un fait passé qui allie avant un autre fait passé, au passé composé, à l'imparfait ou au passé simple. C'est le passé du passé. Elle était déjà partie quand je suis rentrée. Mos e kryera shpreh një fakt të së shkuarës, pra një ndodhi të së shkuarës, që ka ndodhur përpara një ndodhie tjetër të së shkuarës. Në klapa kemi në të kryerën e thjesht, në të pakryerën, pra veprimi tjetër, ose në të kryerën, në të pakryerën ose në të kryerën e thjesht. Është e shkuara e së shkuarës. Elle était déjà partie quand je suis rentrée. Ajo ishte nisur kur unë u ktheva. On a le plus que parfait dans la première phrase et le passé composé dans la deuxième. Elle était déjà partie, c'est un fait passé qui a eu lieu avant l'autre fait. Pra, elle était déjà partie është një fakt I cili ka ndodhur përpara quand je suis rentrée, para kur unë hyra ajo kishte hikur. Pra, ajo kishte hikur është një fakt që ka ndodhur përpara. Pra, le plus que parfait, c'est un fait qui a eu lieu avant un fait au passé composé. Pra, mos e kryer përdoret për një fakt që ka ndodhur përpara një fakti I cili është në të kryerën. Formation, formimi, plus que parfait, avoir, être à l'imparfait, plus participe passé du verbe à conjuguer. Mos e kryera, pasi formohet me foljen dim, gjithmonë foljen dim se kam edhe jam në të pakryer, ndryshe nga passé composé e kryera, që e ka në të tashmen, dhe plus que parfait do ta kemi në të pakryrën, plus participe passé, plus pjesore e shkuar. Pra, ndryshe nga e kryera, e cila është kam dhe jam në të tashme, plus pjesoren e shkuar, kam dhe jam do të jetë në të pakryrën. Ky është I vetmi ndryshim nga passé composé. Për sa I përket formimit. Plus participe passé du verbe à conjuguer, plus pjesoria e shkuar e foljes për të zgjedhuar. Le plus que parfait a la même structure que le passé composé. La seule différence étant que l'auxiliaire est à l'imparfait et pas au présent. Mos e kryera ka të njëjtë strukturë si passé e kryera. E vetmja diferencë është që folja ndihmëse është në të pakryrën dhe jo në të tashmen. Formation, on va continuer à parler de la formation, do të vazhdojmë pra për të flasim për formimin. Les règles pour le choix de l'auxiliaire et l'accord du participe passé sont donc les mêmes que celles du passé composé. Rregulla për zgjedhjen e foljes ndihmëse dhe akordin për shtatjen e pjesorës së shkuar janë pra të njëjta si të kryerës. Atëherë, nëse ne duam të mësojmë do ta kemi shumë të thjeshta të mësojmë mos e të kryerën, ne duhet të dimë shumë mirë të kryerën. Kohë të cilën ne kemi mësuar që në klasë të 6. Exemple, quand le professeur est arrivé, les élèves étaient déjà venus. Kur profesori erdhi, nxënësit kishin ardhur. Atëherë, folja venir, vi, është folje që tregon lëvizje, në frëngjisë zgjedhohet me foljen ndihmëse jam. Në këtë rast jam do të jetë ndryshe se tham nga passé composé në të pakryerën e te, pra duhet të dimë edhe të pakryerën, foljen sidomos foljen jam dhe kam shumë mirë, plus pjesoria e shkuar që është venu. Këtu tregohet përshtatja. Quand le professeur est arrivé është passé composé, me foljen jam siç e shikojmë ndihmëse në të tashme, plus pjesoria e shkuar arrivé, nuk ka akord sepse profesori nuk ka përshtatje sepse profesori që një maskullore. Les élèves është shumës, nuk është femërore, pra venu, pjesoria e shkuar do të jetë me s. Pra përshtatja do të bëhet vetëm dhe vetëm me foljen ndihmëse jam, siç edhe për passé composé. Être dhe aller. Ici, on peut voir la conjugaison au plus que parfait d'être avec l'auxiliaire être et aller. Avec le verbe être et aller. Atëherë këtu kemi zgjedhimin e foljes jam në plus que parfait në mos e të kryerën dhe foljes shkoj në mos e të kryerën. Pra, pjesoria e shkuar e foljes être është ete, e dim, dhe pjesoria e shkuar e foljes ale është ale, sepse është folje grupi të parë, heqim dhe vendosim tekstin te eja. Me foljen kam ne nuk do të ndryshoj pjesoria e shkuar në asnjë rast. Me foljen jam, se shikojmë tek folja ale, është folje që tregon lëvizje dhe si pasojë do të zgjidhohet në foljen ndihmëse jam. Rikujtojmë, do të kemi nëse në klapa, nëse nuk e dim gjinin, nëse e dim gjinin eja do të jetë pa klapa, s-ja. Atëherë e ka vënë s-n tek veta e tretë një, sepse on mund të përfaqësojë edhe për emrin pronor, mund të zëvendësojë edhe për emrin pronor ne në disa raste, është një përemër I pacaktuar, pra, dhe prandaj edhe s-ja është në klapa, varet çfarë përdorimi do t'i japim on.
Tu kemi së në shumësit, pra të treja vetat e shumësit do të kenë se s'bën së, e jashtë në klapa pasi ne nuk e dim gjinin. Nëse do të ishin veç e vesh përima vetor il dhe el shumës do të ishte me e pa klapa dhe me së. Vazhdojmë, etër, j'avais été, unë kisha qenë, ty avais été, ilen on avait été, nous avions été, vous aviez été, ils avaient été. Pra me folin tim se kam në të pakryer plus pjesëra e shkuar. J'étais allé, tu étais allé, ils on était allé, nous étions allés, vous étiez allé, ils étaient allés. Pra folja avoir dhe être në pakryer do të përdoren për të gjitha foljet. Pra, për të gjitha foljet që zgjedhohen me foljen kam, folja ndim se kam, për ato të tjera që janë vetëm 16 që zgjedhohen me foljen ndim se jam, si dhe foljet e vetore me foljen ndim se jam në të pakryer, pra j'étais. Emploi, përdorimi. Il exprime l'antériorité d'un fait par rapport à un autre fait passé. Ajo tregon pra anterioritetin, pra përparësinë e një fakti, pra një fakt që ka ndodhur përpara në raport me një fakt tjetër të së shkuarës. Pra më parësinë e një fakti në raport me një fakt tjetër të së shkuarës. Eksprime au passé composé au passé simple ou à l'imparfait. Ky fakt tjetër të së shkuarës, i cili ka ndodhur më mbrapa faktit i cili do të shprehet pra me foljen në, do ta tregojmë këtë fakt pra me foljen nëse të kryerën, fakti tjetër i së shkuarës që ka ndodhur mbrapa do të jetë i shprehur në passé composé të kryerën, passé simple kryer thjesht ou l'imparfait ose në pa kryerën. Il entra à la maison quand tout le monde était parti. Ai hyrë në shtëpi kur të gjithë kishin ikur. Pra, është me foljen être në plus que parfait, me foljen ndim se être në imparfait kujtojmë. Le plus que parfait sert aussi à exprimer l'irréalité d'un fait avec la conjonction si. Mos e shkuara mos e kryera shërben gjithashtu për të shprehur pra jo realitetin e një fakti me lidhëzën si. Si j'avais gagné la loterie, je serais allé au Canada. Nëse unë do të kisha fituar lotarin, do të kisha shkuar në Kanada. Pra, fakti oral, sepse është një supozim, pra nëse. Emploi, il sert à exprimer aussi une demande très polie. Shërben për të shprehur gjithashtu një kërkesë me shumë mirësjellje. Monsieur le petit, j'étais venu simplement pour savoir les résultats des examens. Zoti Lëpti, unë kisha ardhur në frëngjisht me foljen jam, thjesht për të ditur rezultatet e provimeve. Il exprime aussi le regret et le reproche. Shpreh gjithashtu keqardhjen dhe qortimin. Dommage si tu étais venu, sa keq sikur të kisha ardhur. Përsëri do ta përkthej me kam, por në frëngjisht me jam. Si j'avais étudié pour l'examen, sikur të kisha studiuar për provimin. Pra se le regret. Le reproche. Pra reproche. E para është regret, keqardhje, sa keq nëse ti do të kisha ardhur, dhe e dyta është reproche, qortim, sikur të kisha mësuar më shumë. C'est ça pour aujourd'hui. Kaq për sot. Si vous avez des questions, vous pouvez les poser. Merci.